të ndëruar vëzër, temës se që se ndëzuar për e vlau, imamet të kësaj zanije, pak sa është të ndërbikuar këtë titull, të shka modern, shkërgimi autokton, emigruz dhe konvertit, api fikhut, pak sa i ndërbikuar, por one kam tërku për atyre organizatorve, që këtë titull pak ta komentoj në fjallë pak ma thjeshta dhe ta kuptojnë pas të themi të qka rrëth asajna për bërjes e ti të ive atë sa nga mënësëm dhe lehdesëm Allah të barëke wa ta'ala. Dhe në fillim, kreq fillim, shkojmë nga aja, tema është pak sa e rëndë dhe e ngritur lartë, për atë arsio dhe të mundohen dhe thjeshtësu, është pak e ngritur lartë, ma shumë të dukohen studentave dhe atyre që lezojnë kam johurin për din ma shumë. Ma shumë të dikohet këtim, por për deri sa është emruar kështu, ne dhe të rrim besnik temës, për dhe të mëndohëm në fjallorin tonë me tjeshtësue për halkët dhe të pas parasysh një nukër të lëzëmbe të cilët ndoshta nuk merë shumë me lezime për shkak të punëve të mëllë të ambazhimeve që kam dhe rëzëm normal e jakonit e cishë. Pra, këtë fillim, shkojnë dhe themi, dalim në fillim, të ardhjes së zbritjes së Kuranit të madhruar dhe për hapjes së hyrjes të bekuar të pejgamberit sallallahu teala alaihi wasallam. Sepse tema ka të bëjë me Islamin në bazë, me Islamin dhe fikhun shariatën në vendet tona atje, me Islamin dhe fikhun në emigracion, diaspor, kuni, ku jeni ju këtu, dhe me ata të cilët futen rishtazi në dinin Allahut azza wa jalla. Këtu janë tri tema, se cila është në vjeti, edhe pse të ndërlidhëra, për atë arsye njeri puna me folë tri, po folë një, se jena të ku për një ligjera, një temë, si me të ku për tri, për atë arsye dhe të mundohem të thjeshtësoj dhe të shpërtoj, se dhe rrëfësoj nga ka material shumë të vlipë. Pra, krejtë kjo përplekt për jurisprudencën islamë. Se të zëfikë hëmbazën, jurisprudenca islamë, suat atë shëriatë, kur të shpik, s'ka dhe me kanë të bëjnë halalën dhe haramën, kanë të bëjnë punë të ndaluar dhe të lejuara, gjithësisht veprimtaria e njeriu të krejtë, veprimtaria e njeriu, prej së të shohët një mëngjes, dhe sa të vjen me fjetë në mbramje, edhe atë që është mbram me fjetë, dhe që ka me thamë këtë pëshë me fjetë, edhe nëse të gjumë i natën, që ka me thamë dhe si në vepru dhe si bujqin, nëse të gjumë i natën. Krejtë 24 orë që ka për njeriu, është fikë. Jurisprudens islame, legislatur islame, ne i thirë sharia dhe s'ka dhe. E kemë atë janën e besimit, që është baze jo në dinit islam, po një sharia të fit, nuk e ngutë së ma tem, a jo mbetet vjeqë pasi, e kemë edhe t'ja ahlakin e duka e etike në moralin, edhe të nuk i prekum, se dhe shkenë se veçanë të malatje, po e marëm të të fikhën, ku pa të bëjë faktikisht me pjesën dërmuse të veprave të njeriju gjatë ditës. Fiko është jetë dhe shpirë e njeriut edhe nuk ka mundësi njeriut të ikë kësaj shkence absolutisht për asë një moment. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i vjen Kur'an i gradualisht nga parti zbret. Dhe u aspegonit sahab dhe shokët të vetë halalin, haramin, bën, zbën, dhe proftenë se dhe proftenë. Rinë mëslimon të ri, njëzit të cilët futën e islam rishtazin, zbresi prej shtetirave, prej fshatra, prej maleve atje, zbresi dhe hynë e islam, apo ndoni njëri cili ka qenë në qofër, në shërë, tashë futët në islam, dhe pejgamberi alayhi salam, mëse jam sëmë vetë islamin, shumë fjesht pika shkutra, jam sëmë fikhën disa elementë kërësorë, që madhuru Allahum, ose jak në një sahabi ju, të mëdhej që kanë qenë, që kanë qenë gjithë mërë pejgamberin, dhe të mësej e të safarime kërësore të fikët dhe lëqëpan lëshkët të shtëpijave dhe në kapilën e dhe fisën e dhe të mësëm ata për din islam. Nga një herë gjithë, se disa prej sahabën kohën e pejgamberit a lejhi sëla, lepin fëtëva dhe të tërë. Lepin fëtëva, dë të rohën, se janë ose janë larkë pejgamberit alayhi salam, janë larkë dhe nuk ka mundësi me pritë dhe me shkutejt e pejgamberit. Për shembull, ka qenë një sahabi me emrin Ammar bin Yasir. Ky Ammar ka qenë një herë në rrugë dhe ka rënë me fije dhe që është ndodhë, shdo njeri ka ndodhë e këtina dhe është bëllë gjëndo pala, i pa pastret. Dhe ka pas një lojë për me pastru, për me falë namazin.
Po nuk po del mirë që shme marrë të imum ende. Nuk po del mirë, e rishka si kam dohë kja. Nuk po del mirë që shme marrë të imum. Me arë me pyrë pejgamberin në Medinë, dhe të vjenë i kalej shumë namazë. Nuk bëna e punë. Telefona si kurse nuk ka pasë për pejgamberin. Dhe qka me bënë të hapë në bëjë që të hapë, më luë, me luë koken, më mujtë me nëzirë të një dispozit edhe një gramë që atë punë. Dhe do të rove bëjë që atë punë. Dhe e ka kuptu atje se në vend të abdestit, mungjes të ujit, vjen të imu me vejo, por ka harru. Apo se kanë dëgju, apo se ka mojtë me, se nuk ka nevoj, gjdo pje që prek me uj, me prek edhe me dhej. Ne kur pastrohemi në gostot, dhe të pastrohë trupin krejt. Qa e është kështë i gostlit? Me pastrohë trupin krejt, dash për të ndetit, dash në uj, dash ljon, dash dush, dash në banjën, ka të ku dush, dash ki. Ne me në interesant, më javë trupin krejt sështë, më bëne i pastrët. Së ne interesant më shumë, për gostot. Tash nuk është ka uj, po ka dheja, do të dhejëm që pjesë trupin që prej krejt. Me dhej krejt, apo me të imon pjesë të caktura që e tim në sa do me marë të imon me kërku durë, dhere brënë edhe ftyre në kaqë. Ajë nuk e ka qarë, dhe të rohet më ljodhë dhe thëtë ja, ujë dhe ju, po e zahën së kujë. Qëka me bënë këtë rast, dohet me ra dhe më galavit më sirë me kërku krejtë të upim e dhe. Edhe janë njësa i në ratën a për zala që ka që zotë i zalë bë, dhe edhe silët e përkohet nga përdhej e silët e silët, së kërsa e të thaj vetër më së nejë, jam galavit si kërsa hejvani për galavitën në dhej vetër. Zotë i pasirë i krasur me te, rëdi Allah anho. Dhe vetër e mpega, njerë për gamirë të të jo, s'ka pas në rrë e kërë. Pra aj, o mënumja që në smujti, pra një në interesantë, se sa hapë edhe rastë tjera kemi pasë, sa të dush, mënja me full gjatë për te, për fa që të pëndohemi, sa ma shumë e fjesu dhe me shkurtu mësë të zjatë të mishon, dhe pejgamberi tash, ose e thëtë e ke mirë, ose e thëtë e pakeqë. Ti në thëtë se ke mirë, a të jemi amë rëbëna asë, e thëtë e ke mirë, që ka bëhajnë? A e njëherë ka qenë, pejgamberi ka dërgu një ekspedit luftarake, një luft e ka dërgu, për nante të tëftë. Dhe korequ i bekuni me falë sabahën e bëgjënë, o, zërkile. Tëftë, imam, luftën isë për ja, caktimi Allah të zëgje, edhe bëgjënë. Më marë më la, më marë rujë ka pasaj, më la më i shtëmë, për tu të mëspësnuhet për mjë tute fëtërt. Ka qenë kënë të bukë, të bukë është këtonë për Jordanin, dimi është edhe që pak i fëtërt, nuk ka krejtë në zërë, dimi. Dhe nalët e kujtohen, dhe vëllahi, nuk bëjmë e partë i mëmë, se fëtërt i marë, nuk bëjmë e pasë rruhe. Edhe mërë ke mëmë, se hapë të thërë, qysh pa mërë ke mëmë, kërse ke ujë më la. Thëtë, onë, pa mërë ke mëmë, edhe pa falë. Mërë ke mëmë me dhejë, ja falë edhe sabahin gjematit se hapë, se ka qenë brisë komandant, ja falë edhe gjematit sabahin. Asë një nuk e këndërshdojë, që thë Allah me herëbarë, të sëmu bi khabdillahi gjemija, ka për një militarit Allah të zëvëgjë, dohet me qenë unik, ata nuk pajtu me i djetë e rrëgjës pare, susit tyre, por nuk e pja preshe të spedali për mastina. Tha mirë, ne përdojë për stejtë, fali me mëmë, qaf tane, edhe falin qaf tina. Se edhe në medinë, tha nja Resulullah, dhe qka o bona, ka bo amre një ponë, nësë nga pajtu, o shumica jonë, dhe thirë amre në benasë, të qka që të vitu me bashtu, amre të tja Resulullah, uj pa, për ishte natë e ftartë, o kujtova më la, mësë pa mësë mund ftartë edhe për mjëtë, thëtë të dhekërtu qavlehu ta'ala dhe mëran me në fjallë Allahum, wa la taqtulu wa nëfusekum, inë Allah kanë bikum rahima, dhe mëse në bëtni dhe dhejtën i juaj, zotë i ju është në shërshën bë juve. Zotë ka rahmet zinë dhe ty që të kemë bëtë vjetën o vla. Dhëtë dhe isë të kemë njeri me kesh, pra pa i taj ki kasë, i tha mirë ke vepru, si tha me gojë, për kesh i hefti dhe me tha mirë ke vepru. Pra këtë e pa i taj, atina të e thaske bo mirë. Dhe që ka mështë të tjena së ndush, pra në kone pejgamberit e salatu sallam, sahab e kanë ljodhë vetë vetën, po e kanë posë pejgamberin që ka fa mire ke, a përse kemë ke. Vdikë pejgamberin, sallallahu aleyhi wa sallam, dhe i dam dikum janë 130 mi sahabi, dikum rëf 130 mi, ka qenë sahabi shumë pejgamberit e sallam, burra dhe gra, 130 mi para përsysh, para përsysh, kërku si kanë gjenë, po para përsysh ka fa në skarjan, djetar, dikum rëf 130 mi, 130 mi kanë dikë kanë gjenë. Pra aty një qene e zëtërat mive sa kanë qeni. Ka pas të tim që kanë qeni njëtë të rëndëm. Dhe ata kanë qeni pjesë atë dërguse.
sepse një pjesë e madhe atyre në hyjnë islam në fund jetës pejgamberit kaj, pra parasysh historia e shariatit tonë na thotë se për këtë atyre sahabë që në tavë mi, ndiku 120-130 krejt i kena që jenë shkallë shumë të lartë të dijes, që ne i quaj ma që më që të rida kanë bëri shkallë shumë të lartë. Më qenë në gjendje me i marë dispozitat halalë dhe haramin, drejt për si drejti për i Koran dhe për i Sunetit, pa pas nevoj me pyjt diken. Ata kanë qenë pak. Ata kanë qenë pak. Dhe pejgamberi ma edhe të kishtë mësu sahabë, se kur qështash, kur jeve vetëm edhe s'ke mundësi me pyjt pejgamberi me lëllë koke, dhe kishtë lëllë sahabë koke. I kishtë eduku sahabë, i kishtë mësu ata, i kishtë kalim, i herën e në Muadhib në Gjebelit, ka qenë sahabi imam, dhe hoqa majt madhë, juristi majt madhë këtë dënja që kanë jo fikur mas mirë, Allah dhe haram që ka pejgamberi për të, sallallahu aleyhu sallam, ale mukon bil halal dhe haram, madhë me gjebel, mas mirë taj i cilët dhe për jush Allah dhe haramin, është madhë me gjebeli. Gjallirin, gjallar shte ka tërgun jemen, jam su halal dhe haramin dhe dinin islam, jemenazve ka qenë të kryshtar, dhe tash me thet atina madhë, thët me qëtan që kanë të atje, thët me kilibrin Allah, për nëse nuk gjë, këthejnë në sinet një pejgamberi, pas nëse nuk gjë, thët lodhna, lodhi kokën ten, bëj shtihadi, lodhi kokën ten, dhe nuk kursej, thët dhe pejgamberi ma hini në gjëks, dhe thë alhamdulillah që ja ka lehtësue të dërguar, që dërguarit të Allahut, pejgamberit të Allahut, në atë me punu që ka e knasë dërguarin Allahut të barek dhe tala. Pra pejgamberit kështë të kalit sa hapteve, më mësu me nëzirë dispozita për i divit islam. Që pejgamberit vdysh, dhe thash vetë një numër jo ima dhe sahabët e cilët janë i gjendje për me bojë që të hakë më luat në nëzirë halatë dhe haramin. Dhe i drejt përshetet të argumenteve, kjo është shumë e rëndësi. Kështë që numër i madhe sahabë dhe tje, të rëndëm, u dëtëruan me i pyjtë sahabë të mëdhej. Dhe sahabë të mëdhej kërë tyre Bubekri dhe Omeri dhe Uthmani dhe Aliju dhe Aisha dhe Abdullah ibn Mas'ud dhe Xhabiri dhe tjerë, u dëtëruan me marrë mbisi për punën e dinit islamit. Dhe këj dini me të qaftyne, edhe nga ana politike, edhe nga ana ekonomike, për dhe nga ana fetare dhe qati, nga ana fetare, halalë dhe haramit. Shko që nga dëtërur në rrën fetëfa dhe prej tyre të daluara një në dikunja 2-13 që kanë thonë në lemajë. Për krejtë sahabët të daluar jenë 2-13 të sërë të qepë të daluar. Të tjerë dhe kanë kytë sahabë dhe banën në kësë të lidhët me fundin. Pastaj, ka qenë traditë e sahabëve, më mënu me i këtë pas për gjithjes. Dhe kjo është shumë rëndësi me në mësullim dhe gjëllatë, ju me gjëllatë. Me i këtë falë, dhe më thonë për gjithjes. Shkën e pyjtë vlaun, thëtë ma mire dhe në tjetër ishka. Shkën e pyjtësin atë dhe të ma mire dhe në tjetër ishka pyjtë e tjetër. Se cilë mënuhet me i këtë, sërë për gjithjesi e madhe. Vë Allahim nga njëherë, ma letë është me i këtë një kodrë, do shtë atë që, sa me ma mi këtë falë. Sepse ma atë këtë falë, ose këtë të gjërua, po ja i këmë përru njerit me bo haram, ose halam. Nëse ja i këtë ja i këmë përru dhe ja këtë rëgu halam, i këshë përbër malë të Allah. Po nëse je bo sebe dhe shkaktor me përru a i haram, a i e të kapë nëse për pytin i gjykinit. Dhe këtë gjënohet e tina, e mërëtin qafë tane, su pëtua bashkë me tërë. Po vlasë. Pra të arsye, e bo Bekri kërë ka thamë zejtit, me të bu Koranin e një mëshaf, në zdi këpërtinave, s'ka qeni një uftë këtë pejgamberi, pra ka qeni shka përderë, në shpërdanë, dhe nëse ishen unë. Që ka thonë? Ma edhe ka qeni për muë, një kodër, unë ka thonë i bubla kërka të heqen, që sa më të ku Koranën, në qka s'ka qeni këtë pejgamberi. Punë të fektarën, punë të më bërë. Sahabë të kanë shkitë të tjerëve, për të kështë të ka pasara ka edhe në këte. Pasaj, ka qeni traditë ta, sahabiju për ka pëtë sahabiju, shumë herë nuk e ka pëtë për argument, me qëfar argument i të ti. Dhe, edhe i që ka dhonë të thonë, shumë herë nuk e ka po të arsyshme me thonë kërët, se për të kalëzje edhe hadithin, ajetin e ku e mbazurë. Si ka po të arsyshme? Sepse e që më pëtë mu, e që pëtë e po Bekrin, o mire në smanit, dhe se Bekrin mire smanit, me flasin halal. Po flasin së qeni, me pletë gjire të bimë dërthel, se kje procedurë kje, kje dispozit, e ka kje vend halal, apo haram kështu. Dhe nuk kanë një mëjnë të pyrë. Kalen kohën, shpërndohat të hapë në përftyrë tokës. Dhe dine kam jetu një kohën, dhe një kohën e Momerit, po mirit pak në shpërndohat kohën e Smanit, shpërndohat të hapë shumë një darëk. Shumë një se darëk një një skandal jashtë. Dalin kufe,
në qamë, në gjemë, dhe kështu më rapë. Dhe që kufë e dikun janë 1400 sahabë kanë qenë. Në kërë e tyra Abdullah ibn Mes'udi, Abdullah ibn Mes'udi prej sahabëve më të dishëm, radiallahu anhu xhamia, më të dishëm prej sahabëve që kanë njoftë halal dhe haram më së miri, që kanë njoftë Kur'anin më së miri dhe fatëshëm. Kanë njoftë dinin Allahut azza wa jall, krejt dinin Allahut e kanë njoftë Abdullah ibn Mes'udi. Omeri merr guxhel edhe zgjedh prej sahabëve aty në krejt mija sahabëve se tash edhe thotë Kufës atë i pasë të fërmu, si shteti Kufës të fërmu vitën e 15 e gjerit. Vitën e 5 pegamirë ka përgjë, vitën e 10, Kufës a fërmu 5 vitën e varë, vitën e 15 është fërmu e qytet, kërgjë si qendër, si qytet, pas të kohën e liut është bërë edhe vend kalifat, bazë e muslimanve. Dhe dërgën Omeri Abdullah ibn Mes'udin atje, dhe Abdullah fillon me thirë njerëzit me amsuddin Allahut halalën dhe haramën. Ma bashkën edhe diju, shko 1400 sahabat të, buha një përre që të madhë. Dalën ka një gjenerat e dytë për vejse për sahabit të dhej. Ta bëjnë dhe thonë gjenerata që pasën sahabëve. Vdes në sahabë, vejse të bëjnë të dhej, vina të dojë të pysi të të dhejt, dhe për cilët mas tyre, dhe dhe sa formohen 4 me dhejbet. A që formohet për sëfarë një rakë, këta Abdullah ibn Mes'udi në dorë tina. Formohet. Po nuk kam pasë qëllim ata me formu shkollë juridike, si kurse ne, ajde po merën vesh me formojnë a programin dhe statusin një universitetin dhe një shkollë, dhe me formojnë a një shkolla për një partia, për një shëqata, për një shka. Ska pasë atë qëllim. Po qëllim i tyre ka qenë me nëzirë dispozita prej dinit islam, me i precizu, me i shqiru ato dhe me i fjeshtu një allo njerëzve. Me kuptu njerëz e dinë Allah. Po ma dhona shqunë të ajo shkollë juridike. Dhe për bazë sa e në këte ka dhejsh ka qenë Ibrahim e Nekhaim. Kë Ibrahim e Nekhaim e ka fatë zote qash të ditëm, të dishëm, të ditëm. Dhe të menqën sa që qëtëria pak njerëz një, si kur saj që ka qenë jaftë dhe inteligentë. Dhe për bazë shkollë e Arakian me qëllë ka qenë, për bazë sa e në formohet e me dinë një shkollë tjetër juridike. Dhejri sa vjen, të nësejdi me Husejni, pas ka ma vërgjen edhe të imam Maliku, cili formuat imam Maliku, që ma vërgjen formën shkollën juridike të Malikina. Atje pe Ibrahimit gradualisht vjen të Bohanit edhe formuat shkolla juridike Hanefive. Formuat një shkolla, ne e thimë një mërheve, ma vërgjen, një qëtë mërheve. Formuat e Hanefive që në Irak, në krye me Bohanife, formuat e Malikive, kanë krye me imam Malikun. Allah pasqen e knaqen me ta. Ata kanë dhirë njërë shumë për dinë islam. Shumë një njërë për dinë islam. Ka pasë dhe të madhë. Asë një shkenësi. Nuk i është kushtuar arë nësi e madhë. Hëna të jë kushtuar e cimëllon maksimum. Po, ma shumë se sa fikë këtë. Në asë një shkenësi nuk e dhirë njërës ma shumë. Sepse thashë në fillim të është halal dhe haram dhe jetë a njëri ju. Prej se që e të sabat dhe desë. Ne mos me ditë asë një hadithin dënja për meshë. A shkojnë atë gjenet? Shkojnë atë gjenet. Asë një hadith nuk e dini. Shkojnë atë gjenet. Po mos me ditë që shme falë namazën. A shkojnë gjenet? E ju. Mësë në ditë që ka e prish Ramazanin, dhe që ka e nërish Ramazanin, dhe kurës i dyre dhe iftarin, a shkën gjenet, nuk shkën gjenet. Mësë në ditë që me mërë të e mëmë zashtë ati, me bëva kia, apo me bëvë gusër ati me thonë, shkën bërë e shakë që bëvë gusër, mërë një abdes, bëllë që aty. Bëllë, nuk ka me nëmë tua e punë, po që shkën dini Allah, zbëm të njëftë, së është pjesë e jetës të ndë. I bandetet adhurime që për ditë për cilë dhe sa për harëshon, nuk ndohen, nuk ka punë dëshire, ka punë imponimin. Nuk bënd në sinonim të fyrë tokës, me linë, mërrinë, më plapë, më svedit ma vërë zotin e vetë. Nuk bënd, nuk justifikohet. E për këtë dhe dorën a pak ma vërë ati në pjesën e tretë, kur të folën për e migracijan atje. Falem për atje, në nëse harëma kujtojnë. Pra, përmën të shkolla juridike, dhe fillojnë musliman më shëru. Më fërmu tashmosh koha e tekste dhe shkrimi për herët s'kam shkruve. Më herët ka për cilë gojë mgoj, kohën e pegane e pas pegane e gojë mgoj. O ujë para hojtje dhe kanë bu. A jetin, hadithin, fikon, halalin, haramin, e kanë bu dhe kanë majtë venë.
tani kafesiyet yerine. Paşenum. Ma ban hakkulu ve meşenum. Dhe shtu ka tërë të thejë me që në përmë më vani shatimëve dhe të kori ambelive, Zotë e ka të eshtë dhe në përhap trejt botën. Në katë për anë të botën se në përhap të më dhejëve. Dhe kanë fillu njerëzit, kanë vazhdu, fillu dhe vazhdu me shekuj. Dhe e risat me i pasua të alema në katë për anë të botës. Dhe krejt ulema në rëqërë të sajtë dënjani, arat dhe ju arat. Hadithit e tëfsirit, të tëfikut, të gjithësarabit, cilës du shkenci. Kime gjithë ose hanëfi, ose maliki, ose shafi, ose hanëbëdu. Ja shafirin e dheve, nuk kime gjithë asë një, i tyme. Të tani kam pasu këtu me dheve. Dhe ardhë dhe sëtë këtë kohë, dherë të përsirë të këne. Pra të syve, olemaja ka thamë, se njëri u thjeshtë, Dua ta pasoj një agjim të madhë. Tha sahabio ka pasu sahabio. Ta vinte kam pasu sahabit. Edhe nuk kam pyt për argumente. Ma bëni kam pasu ulemaja katër medhebet. Edhe sëtë e kësaj dite ka vazhdu dhe dohet vazhdojnë. Dohet pasuën katër medhebet Allahëzë. Në në bujna një imponu njeri ju të me kanë hanefi me zërë. Apo me qenë shafia për hambelia maliki. Së mujna një imponu. Në kujtë e imponuj më tyre. Po, i thojnë ati se dohet me qenë njërën për me dhejbeve. Sepse, që ka thonë, ata të cilët e mërë me këtu shkenca, zakon e shënë aje cili dhe për me dhejbeve dy pjatësi me ndim. Dhe aje cili dy pjatësi me ndim, dëshohet me imanën e ti. Se në vetët me adhuru Allahën e për lehtësime. Allahën nuk adhuruhet me lehtësime, pa adhuruhet me punë të cilat, janë punë lehtësime në rrëpje rrëpje, pa nga njëherë jo gjithë. Pastaj, me dana prej me dhejbeve dhe me thonë me ngritë vetë vetën në shkallën e atyri mama vetë më dhejtë. Me ngritë vetë vetën në shkallën e pohanitës e mama Aliko dhe Shafisë. Dhe kush është të shtyrë tokës, e cilë e mërë atë gudzim dhe me thonë se në jam shkallët e pohanitës e mama Aliko dhe Shafisë. A ka një risët në të një? Nuk ka. Para të arsye, për me pushu e zemra, në dinin Allah në të varë kjo të ala, adhoru Allahën, qështë ta kanë përsia, qështë ta imama, dinin Allah në të nësë vëzër. Adhoru, sa ta kanë punu shumë për din, janë lodhë shumë për din. Dhe ata në jemi të sigurët, se ata nuk e kanë shikë dinin Allah. Nuk janë ulema të evreve dhe të krishtarë, të cilët Allah e përshkrua në Koran, se e blejnë një pjesë të dynjas, për interes të din, për pare dhe për pozita që të nërën të rrë, tafshina që i nën, edhe qërë që i gjithën vë, apo një gjiva që tafshin dhe qërë që i gjithën vë. Edhe kam boni gjatë të tjë, për atë arsiu i kam alkuar Allah azze vëgjë, në ata të të vratit dhe ata të injilit. Pra të rejt dhe të krishtarët, këtë i kam alku, prita të tjyre, uleman të tjyre, të se nimi kanë tukë Allah, ndërsa uleman tonë, Allah në ngritë shumë dhe. Se jenë vazhdim dhe zinjir i pejgamberve të Allahu të barek e vëtë ala. Pra, kjo është pjesa parë, e asona që jetojmë i nesët. Dhe këthejmë prapë të përdojmë pjesën e dy tash, se ata të cilët përhyjnë rishë fazën islam, para se me dojmë pjesën e trejtë të migracionit. Rishë fazën islam, në kam në rëndësi, rishë fazën islam nuk u për Gjermanit muslimat. Sa shë për të qëllim, nuk kësh. Po një shfazën islam, pra me përqafu islamin, ma një se ka qenë është muslim, ma mirë me thonë me përqafu islamin, me zbatu dinin Allah atë asë zëvë qenë. E shërë se, shumë lazë, e gjenë e fëkë një Prishtin, ma herët në Shkut, pak ma vërën të tu, në Tiran, dhe për të sintërojët Shqiptare. Prej dinja dhe një kuptojnë dritë, për i djenja me tyre, për me qafu sërinë e pejgamberit fatë. Fjallën Allahu të zëvëgjeni. Mendoj se bëm një lamë këtu me dhejbe, dhe më ka për drejtës e drejti për Koranat e dhe për Hadithin. Po këte e thoi pa dije, edhe pa basë, dhe pa argumentë. Jemi marrë ulemanë në mëdhej dhe i vetëm të fikët. Imam Bukhariu,
që janë përfyer libra prodhimet e tij në dekodin e anshë avëshë, Sahih Buhariu, ndoshta edhe këtu ka, është për atyre që transmetojnë hadithe, nuk më rrjen në botë. Në botë nuk më rrjen. Në qirë me dhejbën e tina ka Shafi, edhe si ka thonë, kur vetë e marrë dhe tërë, me thonë se ka një vetë në zvijës është Shafi. Edhe uleman e tjerë, hadithe dhe tefsirët së dhe zdo shkenci. E disat përmendojnë se, pse e putin në cilam, përmendojnë se këta që 500 vjetë që adhërojnë Allah më zërëgje, dhe këta që 1000 vjetë që adhërojnë Allah, për dhe 500 vjetë që në shëtarë që 500 vjetë në musliman, si e që 1000 vjetë? Pa ata që janë që 1000 vjetë, 1.2.305 e ka orë Korani, pa me ndënë se ka në dhuru Allah në kërë dhe vjetë ashtë, ti e kërë përmisu ka bimit të aty në të që zërëtit. E më zbërë fetë në nësë muslimanë. Të që Allah, ka vend për ka pak filtrime dhe spastrime, ka vend për mi lërgu disa bidate, ka vend. Ndërsa, me thonë se s'kem nevoj për Hanefit dhe Malikit, e s'kemi me për Shafik dhe Hambili, për tësi për mëdhejve, dhe të ku ka për Koranë, dhe për sërejt për Gamerit a.s. ta disi për Gabora mund. Dhe i ke fyja të olemat vjetër, i ke shkeni, dhe ke dhamë gudzimve të vjetës me ka me i dishim se ata. Po, me i dishim se ata, e një dip se se të botë nuk ka njëri që mërinë atë shkallë që kanë pasë ata. Pra, ke kujtës. Pasem, është të kopë dhe dore ligë nga të herë, me qëllim, me fut për qare mësë lëzërë dhe muslimën, me e largu e hodjës dhe të regjëmatë, të asë gjëmatë, e gjusën e gjëmisa, po një qatë sopa të gjëmisa. Lajë, lajë, lajë. Atë mund të madhe ke po? Pasaj, kur dojnë me dojnë për me dhejbërë, nalër dhe kyru, a ma të mund të madhë dhe ma elementara, dhe pësore është me në rutin i mendim ta në fikë dhe me dirë dhe njërës shumë. Apo më marë atje me harame, me punë të më dha, të dinit Allah, muslimanët janë në rakim, në haram, muslimanët janë në zina, muslimanët janë në për riba, në kamar, muslimanët janë në për mkate, të heshë nda i tyre, dërsa vjenë nda i hodjës të në dhe gjematit të në në gjami, fuqë spira dhe përqarje. A nuk i tuk të zotit. Sa ma është matrimare? A më nërë dhe me nëndu me gjithë i metod që është veshku me imbyllë ato shtëpia publike që ne kanë vërshu qytetet tona në Kosovë atje, në Macedonijë dhe maherë, para Kosovës. Që është me gjithë i metod që është veshku ato me shkatëru dhe me imbyllë, që është kënë arritë këtu me imbyllë të klube që kanë qenë, apo më marrë me mesede dhe ka pasë e bohanitja mirë dhe ka pasë shafiju mirë dhe me përqa muslimën. Këtu nuk ka nevojë për përgjigje është çartë të gjithë. Pra mi tut Allahu ta zëvojëj. Mi tut Zotit dhe me qirun e tetën e muslimanëve. Me rujtën e tetën, se Korani na urdhëron me rujt bashkësinë, pejgamberi na porosit fort me rujt vallallahun shumë. Me rujtën e tetën. A ne sa ka pak do shkalim edhe një sunet që dihet unanimisht se është sunet e lën ka pak poshtë. E lën kret do shtat. Po jo ti kiamë, po për kosësh Për një vjetë, do shta 10 vjetë, për hirë, mësë me futë për qarë, mësë muslimë, në Allah, se. Sëpësë me të të është fazë, dhe shasë me të veshë me këtë sënët, e kërës bëhet dhe gjithë për fazë. A me të të muslimë në është fazë, do të përrujtë muslimë në të rrititë. Pjesën e tretë, që ju të rësëm ju e shumë, sepse ju jeni në migracianë, në gërbetë, në diasporë, e që vësë të tushë. Zotë i ka deshti, edhe një alë këto. Dhe, fatëmërsisht, i një gjemat, i një zonë, një vendi, ku zbatohet i njëti me dhebe. I një muslimën të Balkanit dhe të Shqiptarë, ku zbatohet me dhebe e në dhime. Si kurse Arapta tje, ku pjesa dërmu se tyre, nësë është Arapt të Afrikës, pjesa dërmu se kanë me dhebe, Maliki, edhe në shëfësë në nësë një gjami që në të nëzë atje pikon edhe Maraj dhe Algier që prej në pjesë dërmu së tyre dhe për France, në Belgjike, në Hollandë, në Spanë e shëfësë e në Maliki se që e pjesë atje pikon të linë të në Maliki po nëse janë atje Arapë në Azim pjesë atyre dërmu së në Shafi apo Hambili dhe fatë mërësësht ju e në të asaj zonë e tonë krej ku e në Hanefi
çfarë ke që ka? Në Islam, në Sharia, dinë të Allah, në zbatuë me dhejbën Hanefi këto, për dhejrë sa e të atjetin njërë komplet dhe një që vendet dhe të zonë, edhe hazëllar të këtë atjim me dhejbën, çfarë ke që ka? Pra ka si e shkurë të si e pjotë, dhe në gjëri, me nejtë me qatë me dhejbë që e një këto, që një që e në që me nejtë edhe këto. Mirë po, kjo punë e vokët, po me malë se fjerë. Ju kemi arë pej shtëpia me që u atje. Dhe, ndoshta ka qenë ma lehtë me matë dinë me majtë dinë në islamë në për shtëpia tua. Tërëje që u atje. Dhe mund të thëmë dikosh, se në Evropë islamë është më vështirë me majtë. Dhe nësune me thonë, jo krejtësishë. Por, dhe në bitu të Allahot. Dhe në bitu të Zotët vlasën në sëmanë. Ndo është ka gjenë për vlasnive dhe gjelarët e cilët bidhe të apojnë kamatën rribanë halal që të kjenë e vrru. Ndo është ka gjenë për mëslimanëve dhe të ashtë të qotë për gjelarët e cilët të lejnë i bo namazën bashkë krejtë kur vëshë për djacis të shpija. Ndo është ka gjenë, kjo është rëspedenci për në razi. Ndo është ka gjenë për kanë atje i cilë i thëtë në Evropë, jetë është të shtajtë nuk bënë për punu gruja, edhe qika, edhe mave i vogët, se i në Evropë, dhe gjithë të në atje se këtu i në Evropë dhe me do gruja më ljudë e qirën të tjertë në si të keqë, apo? Dhe i në Evropë dhe i ke krejtë ata që bashkëpunojnë me ty, dhe të rëthojnë ty, jeni ju mëslimë dhe pina në kohëllë, pra së krishë punë me ne, ka në herë me ta dhe do shka dhe me qëllëpanja. Krejtë ju të akojnë juve këtë dispozita. Këtë dispozita të akojnë juve. Nesë mëslimanë. Allah në ka urdhëru, një tu të parë. Allah në plaza në ka zbrit farze, dhe në ka ardhruat të farze me imajt, dhe në ka saktua të harame, dhe mësë me shkel, të dhe pegamerë mësë shkel një harame, për atë në të hikuha, mësë shkel një harame, mësë dhe për të harame, mësë finë harame. Alkoholi është harame vlaze dhe një të rikjabit, ndash në Mekë, ndash në Shkupë dhe Prishtinë dhe në Tetovë, në Tiranë, ndash në Shtepinë e Barë, në Amerikë atje, ndash në Gjenevë dhe Cërë, alkoholi është haram e vlatësa. Haram! Deri kiamet. Rëbaja ka matë vlatëse në haram. Haram e vlatëse, deri kiamet. Për çka me liju me umër ka matën në diasporë? Për çka? Nëse dhe e diaspor, qëfar arsye ka? A veç për diaspor e qëtë arsye, cëllat e lejone, bandet vjera nuk jenë Afrika atje, ku njësë më kanë këpët, do është të rjerdit e me homër vlasën. A ka mësë këmë në bërë, qëfar të rjerdit e me homër bërë? Po ka, të këshë në tonë. Ti, a ka të gjithë zërë që nuk jenë në homër bërë të rjerdit e? Nuk ka. Po që një fletësim me hinë kamatën të leju hojtë e imamët kamatën, për më bërë i shpinë të madhë atje. Se e të vogës për të mjaftën. Se syri për të mjaftën, një trupë, një krevet e kënë zemë. Në zemë për skreveta. Ja, po syri ullë. Edhe për tëmë në syri dhe pa shpinë e madhë. Dhe për tëmë në hinë Mercedes të dhe në skonë të vogë. Dhe do të në hinë kredit atje, po që? Asë është të pse me ka po halat të pojtë atë që ka matë në rriba? Dhe që jetë në Evropë? A për të suna, më në gjeshtë po kërës atë rrugë që e kje. Po në gjeshtë po këdhe mirë bile. Po në gjeshtë në bukë. Mirë. A ma mirë atë me jetu si mësliman, po pak ma poshtë. A po me jetu haram, po pak ma gjënë. Se dhe shqitë? A ma mirë atë me shqitë halat dhe haram. Dhe shqitë qka, qka ka ku dhe një atë shkanë shtanë? Jo q me për pare shumë, apo me thamë nuk ka vendë në haramë. Shqytore të janë dhe që në tanë kanë vendë halalë, vështë bjenë për 30% trektia dhe vetinë. Cëla më mirë. Ska të shënë lazën, dhire të punë cëla më mirë. Dhe dhjeshtë me rëshantë, a më mirë më marë me drogë, se kërë të rritë,
kanë hoxat edhe këtë të cehek me të ratë burgje, dhe meni herë dy më dorë pasërua dhe i kjeme, apo se kërësi për dalë njës të gëqë dhe këtë më dalë nga lida për zi para apë të ta, po me pas halal dhe ma pak. Ska dëshim, se përgjitja është të qartë. Ta rrështë Allah më mërë, po gjithë më me halal të që zërëtit. Po vlasë, pëse në ju e të grunë në rrëve të mësu? Nëse ju e të Evropë që në të rrëve të në Kosovë? Ne nuk mund të themi që është haram, asë që është halal. Sa të ta imponën në rrëve dhe kushtet. Ta imponën në kështë të vendin njëme. Në Prishtinë dhe në Shkurë dhe në bëtë në Europë atje. Ka vendin ku gruja halal me punu. Po ka vendin ku gruja është haram me punu. Nëse është puna që i përket asajta. Dhe në kështë e vëtëmuar e gjullën në një burë bëhena, ka botra muslimane, të edhe i muslimane, ka thema se spital për shambole, dhe shkanë e mbëlluar botra. Nuk mund e me thonë që është haram. Nuk mund me thonë, sepse darëm dhe sa meselje tjera atje, ku mund gjendin ndoshtë të një rëgdarje, sepse dini Allah të vlasën, ka vend në zgjënu. Ka vend, po është në zgjënu shumë nga një herë këputë. Dina Allah mund zhenohet, del lecime, del disa nevoja, veç me kufesi këputet. Nuk është nevoja edhe me që e grutem dhe nga që Gjermani dore qafë me ka për qafë e mua. Jo, Allah, smoj, se po e shesin deri për dynja. Apo? Pra nëse rizikohet grutem deri, nuk me që grutem. Ma para rrime 4-5 kramëve në ujtë dhe ma buke lëm, Tësa me marë 10.000 përshtohet edhe herqaqë, përshtohet 100%. E mësë më kanëm i sigur të që ka pojtë me grunë temë atje, me shqytin dhejme. Pjo në lasër. I vërë të thëllim, kër këni arshë në qëtër në Evropë, këni pasë shpia të zotit, gjamija nuk këni pasë. Edhe shumë për juve që e një të vjetër këto, që mati, ju ka thonë dikush se qëndronit fort, të të bashkuar, të forë të dinin Allah, të komi qërë zëtë ullë, këri me ndërtu shëfia të Allah, se Allah të omejë të kida, je gjallë dhe më bakhre gjallë. A gjithu të Allah, të qërë zëtë ullë, ati nga Shqipania, na në Zvicër me qërë, në kam 3-4-5 gjamija, a onë rjetja, po së da të kam për qërë, unë a për e me realitet. Sëpë, qërë bjerë të të madhë në imi së të të Se pojtë një objekt ka që madhë i muslimonëve, edhe të i vjesë muslimonë e shqiptarë veç. Veç i shqiptarëve. I ta ka të prezërshqen, gjematin do është të në pakka për ma shumë. Gjithë këtë dërtej se ma, na me shihaki, na mbrithin atje. 2 milion muslimonë e kemë që të objekt që ka është madhë. Edhe në shkupë se kemë, edhe në tëra se kemë. Kjo, a po me dërëm dhe me sabër, apo po pa sabër dhe pa dërëm. Në bëmë sabër me dorim, me rujtini në Allah. Po, blazë. Nuk zemi më falë atë një punë, përpishëm. Përpishëm, blazë. Përpishëm bënë mund të dërë njësë, se këqirë zëtë ju. Se Allah e ka përturëm e dhe që i qelu. Dhe pjëtu të Allahët, e dime Allahët është të në Evropë, se mërë që është Kosovë, se që është mjekë, blazë. Na është të vërte që klasën gjuhën Shqipe, pa që klasën gjuhën Kinezën për të njansë atje, dinë e latë është të njëjtë. Ata që kemi një halal dhe kanë dhe mbjekë halal dhe kanë në Indonesi dhe në Malisi dhe në Kina halal. Ata që kemi një haram dhe kanë atë mbjekë haram dhe dinë dhe kanë në Indonesi dhe në Malisi dhe në Kina haram, dinë e latë është të njëjtë për të gjithë. Në mëzë dhe namazë, dashë të në qilë, dashë në tokë, dashë të ndetit. Për dere sa ta ke shpirtin e trup dhe vetije në plot, pa të ruje nuk pa të ruje, dhe si mund të ishtri, e në spitalin në luft, e kemë punë, e kemë narë, e kemë luft me aeroplane, piletën, bagere, ku të ushë të lirë, e në kërën automobile, ku të namazë nuk pëtë, nuk pëtë, të pëtë dy edhe një kërë nëse je burë, a je gjallë dhe a ki me në kokë, në kaqë, s'ki me në kokë, se ki bërës namazë. Ndërsa në otërë të mëti kanë tësa kohë që dina natë të cilave e kanë lesin në ramazë. Zbëmë. Unë do të pasbari të bëjë punë në temë që rëgullëj islamit, e jo islamit punës. Një pasbari pjesë atë përmusër, njërësh, mundohën e islamit që rëgullëj punës të në përgjështë, jo bëlla, po e punë në temë islamit.
Të qyre, ama lejen muslami që ta jo, ama ndalen që ta, pasaj pranoj dhe vazhdojnë të. Po, jo islamin me rëvodu dynjas, po dynjas si pas kërnizave dhe hapsires që përthakan dhe pajkan dhe të ti në Allah të zhruqe. Se që islami o krejt, dhe e në vynë dhe në herë, nga sa punë e kësaj dynjas është përkësësh. Sa njeri për jush që jeni gjallë dhe prezent, e ka qënë do një punë me qërëm a pa qërëm, e ka në qita për ka lëshu, me qëka pa qëtë, ja ka qënë zërgjë dhe matë mirë dhe për në hajë për ta. Se dynja kërë këtë ditë këtë vjehari, këtë i bereqeti, këtë vjehërës për këtë ditë, dhe sa për din, për din, për din se për namaz për sënës, për të zërgjë heqë, heqë për sënës, ku dush të beshtë Allah më shka, skip se shka, me haram për sënës të zërgjë. Jo pas, e në Evropë, për Allah në bëllitësa në Evropë farës, për Allah në bëllitësa në Evropë farës, dhe që të kone farës, që është parim i botërës muslimane. Pra të një Allahu të barë kërë tajnë, të një Allahu e mëndëhëni të zbatën islamin, qëshë dënë Allah të zëvëgjën, dhe e dipëse, nuk mundë dhe asë, nuk mundë dhe një këtu, për dhe një kështë rëgatë, për mjerështë dhe shumë muslimane në botën arabe, mjerështë, nuk mundë dhe zbatu që ka zbritë kështë pejgamirit. Dhe të pëse, që ka zbritë kështë pejgamirit, punë të më dha, në shariat, në shtet, në kbujna, mirë, zbresën të i tyjnë, se thash, mund ka venë hadgjim në zënu, o dhe nuk mujtë e këtë i zistrame në zbatu islamin ata, së mujtë i të njëve në Kosovë atje, së mujtë se një person, po mujtë dhe zbatu vetë, shpitem me mojtë, a më nalë kush, të kruja jem, a më nalë kush, të thmija jem, se më nalë e s'kush, kaqë, që kjo është të që zëtë sa të mundësh, po, o nësë mujtë atje me prunë do një vendim, me dënume, me shkopi, me rejate që të nërkohet, po me një thamë Allah të haram të që zëtët dhe vetë në stëpi. Po, o në një kujtë e zbatu islami që kam jetur me dine me blasë një bashkë, e kjetë e zbatu islami, nuk mund krejtësish, po prapë se prapë bazat e elementare mundja në Kosovë, po dhe zvi se vazhë një zbatu islami. Po blasë, me dine i mi falë, në Kosovë falim edhe këtë falim, me dine që mi largu harameve në shalda dhe në Kosovë që i larguhemi, me ndime i mënu, në dinë dhe me kemi lagu familjen tonë dhe haram kemë sot dinë Allahu, ka kemë sotë dhe sotë dhe në sënë edhe i pëtjuvët, frile dhe familje e pëtjuvë këto. Pra, islam e shdini gjamë, s'ka të shumë. Edhe dhe se shpreja të shpreja një tolerant, mund është me thamë, po jo tolerant harame ka bëhe dhe në, atë ka pikë kuqe, më shenja e kuqe ndezë, sa më pojë kuqe, harame ka bëhe dhe në ustë të këtë kuja me izazë. Kozë, nëse ka këtës më në banë, ty e vetë më në banë, për banë ty vështë i shpinë të anë. Kozë, nëse më në qatë rëzatë zërëqit, mësë të më të përdo haramën e halalët. Ne dimë se kemë vështirë me tu në Evropë, dhe kemë vështirë me tu në Kosovë, dhe vallaha e vështirë me tu këtë dy njën këtë kohë, se për nga mërë ka paralelu, që për shenja të kemë të është ku ma akua zërë ma i dinë, si ku se gacë në ma që zërë, i ka lëndru shumë ka marrë vysh nga tyne që jenë qatë ko ku është vështirë më e di ka zhëmë të të tlëmë për vëtë vetë neve që ka për dini që atërë mëjë Insha Allah në tada jo dhe një i nëve që tyne ja rabbe dhe alimi dhe në mërtëm të Allah të zërë i zërë këta tri, e këta muslimën, e këtu treja së të jemi duke pana për shqipia të Allah që për sërë dhe mështë dhe një e këtu veç ati dhe edhe dhe tjera është kishani mirë se elhamdulillah për Allah të zëvëgjëri muslimën janë të fort dhe muslimën veç një të kështu dhe nuk pakohë dhe muslimën janë gjendë në majtë fejnë e vetë ku dhe që i dhe dhe e të krasë më dhinë Allah e gjëjnë vetë vetën e vetë ku dhe që shkanë e gjëjnë vetë vetën e vetë dhe në gjëjtë të zvise vlasni e ju dhe tonë të kanë gjëjtë vetën ju e ka tjerë Washingtonën, Kanada dhe këtë dyanë e gjëjnë vetë vetën e vetë e gjëjnë se që i tutën Allah dhe Zotër që i duhe aty me lehësën pun Allah lehësën pun t'ju edhe neve ja Rabbe Lahemim Allah në përbazën me jetu se musliman edhe me vtek se musliman se nuk në vyrë një jetë ndryshe neve Wallah nuk në vyrë Wallahi nuk në vyrë neve jetë ndryshe vetë me jetu se musliman dhe me vtek se musliman Allah në falë gjënahë tonë ja Rabbe Lahemim Allah dhe t'vogja në falë të ato që e dhina dhe se dhina
Na falëzën atë neve dhe prilëve tonë, në stërgjit për tonë tatës të mërë e arabe dhe alemin. Allah në avëzot neve dhe gratët tonë, dhe bitët tonë, dhe vajzat tonë, dhe rëmin tonë për qatë i arabe dhe alemin. Allah në zotë këtë me të arabe dhe alemin. E rujtë këtë me të këtë rëmin për qatë i për shërë me qdo shërë i arabe dhe alemin. E rujtë për gëtë keqë i arabe dhe alemin. Allah në e bashkot dhe zemra tonë në zbeti, e në bëtë me dëfën anë i ketërin, me këqirë punë të mira, dhe me lakmu dhe me nashtu të shërin në zbeti, e me jam jetët e këqia dhe punë të liga, e mësë në nafut për qarë në rejtë në zveti. Allah në bëhë në qenë forë të bashkuar e ara belanimin, Allah në bashkuar të në gjenetin fërdovës, fyshtë në ka bashkuar këtë vend të shtëpia të Allah, dhe për zotën është të letë blazën, shumë e djetë është për Allah, në nacionalin fërdovës, për të asim nga njëna ka përësi, lëpë në fërdovësin, shkallën më të malë gjenetit, Allah në bashkuar të atje, me të parin tonë të njëzimit, Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem, zotë është përbletë dhe ju ndërot, dhe ju bekot, dhe ju shirot, dhe falemderi shumë për respekt, për sabër, për dëgjim, edhe falemderi vazhjit se në kanë ftu, e në kanë letësue, në kanë të mulletë të kuar vizën, falemderi të për kërësirës e gjaminje dhe gjëbaki, zotë është përbjetë se gjëtë, i kanë si zemra të tyre, falemderi për një pritje në Ramazan, e jashtë Ramazanit dhe tash, dhe vëllohi në syem shifi, se pas i kam shku mas Ramazanit dhe juve këtë ndoshtë një dypu i të gati, dhe sa nërkuat tash marë këtë smet, dhe se s'ka mendu që dhe ka të frekë, për shkam të smet, por e të fërë.